Tani me rrim ka posi, do më të ka po elektroshok. Që po e thonë që zanëma doko që del prej venit, apo dhe... Po, ata varet, a i ka njerë njerë të diskutojnë me ta? A ki mujtë me diskutojnë me ta? Po, që ato të pse ke orë, që qka e të, ku, qka do, a do me... Po, ata qaqë, dhe më thonë, e jenë të paftyrë, adhi, po ta thonë kështë do, të pushtër, so, i morë në përgoj, krejtë, familjet e burgostërve. Që dalin ma të poshtër, ma degeneru, ma... Dhe mon, i thujen ato, jo që është ashtu. Absolutisht është ashtu. Po ata të bojnë ty që ti psikisht, me thonë, ku ku bre shka... Me konë pas ka nejt, me konë pas në bashkëpunu. Bashkëpunu, po edhe familjen tonë dikur, edhe të njëra... Një njës me dyshu. Me dy, do mon, të bojnë, ata mundohen me të bojnë me dyshu, se funi funi se cilin një, se cilin. Po. Edhe... Po, gjumë, dhe më thonë, gjumë shumë vulgare, gjumë tepër, dhe më thonë, e pushtër, me thonë, kështu, me të sho, me të, dhe më thonë, me kaket, me të sho, me të shtini për të uke, tu të sho, tu të rej, dikush të to, mo bre, mo se reni bre, se gjëna, oku një halit ljoku, një halit ljoku i kaqanikut. Halit ljoku? Halit ljoku, po, që ku më kujtu, po. O, tonë kuhën, një notë, som kanë rej, edhe gjatë e qunë, një dhe ke, o, kalë zëbre, lejbre, o, mobre, o, si djolin të emberë për mëllimë, shë a ishë, po gjaj, vjetër në raport me mua tërë që ishë ajeri. Edhe, tonë, një apo, kështu të dhe? Jo, tu më shkemenja që për një me ati pëllimë, shë që të kësju që kaqë, o, kalë zëbre, të kryjë tashke, kalë zëbre se, ej, o, si djolin të emberë të mëllimë, apo di, në honë, mënyra lloj-lloj, edhe psiqike, edhe fizike, edhe as i po. Tani debaton, jo e kam mirë, jo se kam mirë, jo se ki mirë, se qështu, jo Jugoslavia e mirë, jo zbon Jugoslavia, jo ti men verhojgjen, jo si men verhojgjen, apo di. Dhe onë, krejt planet, krejt mundësit që i kanë posë ata. E qëfar bini kështë? Tani me rrim ka posë, do mund ka po elektroshok, që po e thonë që zanëma doko që del prej venit, apo dhe për asyë, ta shtjatë frigën që po të mytë, adhe në atë kuptimin qatë formë, në mund që është tërtorohen në sensë. Së Gjimali, duke pas parasysh gjithë dhunën që është ushtru, në qëfar bindje ishte Bashkim Kursani, Lutfi Ajazi, Adem Ibrahimi, Adem Imeri, qëfar bindje këshin, qëka më ndojshin, pse bëjshin krejtë këtë tërturë, a e në konë bindje apo interesa? Po, e qërë e bindu në se besoj. Në njëri që menon me kokë dë vetë, nëse ta smeron natyrisht, po nëse menon me kokë dë vetë, a do të me ditë që të popullë mas pari, qëka i ka ndoj shti popullë. Prej, nëse me turku më 500 vjetë pëllon, po prej 1878 se kënena, qëka i ka ndoj shti popullë. Edhe ata i bonin edhe qatëherë, që unë të shpëdu dëshifra më tjelon që të kalëzaj që nuk o konë që shtojnë, veç ku Arankovicit se këne, po që fa Arankovicit? Po, që ta është t'i abë dëshifra që t'del që njësoj vazhdem, për Shqiptartë, as Jugoslavia, as Serbia, kur me në mirë shkonë.